Njeriu buzëqesh në fund, mas i mbaron mundësia për të plotësuar objektivat e skuadrës. Jemi në rrugë drejt. Kur themi jemi në rrugë drejt, ju thash dhe dje në konferencë për shtyp që jo se unë nuk kam dëshirë dalë kampion, jo se lojtarët nuk kam dëshirë dalin kampion. Por shikoni kampionatin se sa i ngjeshur është bërë. Shikoni ekipet që janë pretendente se ku duan të shkojnë. Kështu që un jam i kënaqur me mënyrën se si lojtarët e pritëm neshën sot, mënyrën si lojtarët ishin të koncentruar. Dhe pastaj gjërat e tjera ti shohim mas ditës nesme, duhet të qetësojmë skuadrën që sepse 3 pikët e sotshme ishin shumë të rëndësishme. Do të ishte një neshe shumë e luftume, unë përsërita dhe dje, edhe më pëlqen futbolli i tillë, pëlqen futbolli i tillë kur lojtarët janë shumë të impenjum, kur janë lojtarët duhet të fitojnë dy luftimet, edhe për mu kërësori sot kjo ishte. Sepse në qofë se i futëm i anës tekniko-taktike, pastaj pjesën e parë, Tirana pati momente shumë të mira, nuk na la të dalim nga gjysmëfusha jonë për faktin sepse ne luanim ndryshe dhe Tirana luajti ndryshe. Ne ndryshuam pak pjesën e dytë dhe ishim shumë të qartë sidomos në kur kapnim topin nga qendra dhe shpërndanim topin në krah. Përso 7 pikë të rëndësishme të Tiranës kryesuese, s'ka dëmon se Vëznia ka forcë për të pretenduar titullin. Po nuk mund të themi edhe nëse do kishim më pak pikë, nuk do thonim gjëra të tjera. Nuk do dilnim në pozicione të kundërta. Thjesht optimizmi që kanë lojtarët dhe entuziazmi që kanë lojtarët mu më bën të besoj që për neshën tjetër, e cila për ne është shumë e vështirë. Ne jemi në bilancë të mirë. Nuk ka bilancë në futboll. Futboll ka çfarë gjendje e jetë dhe si do të përgjigjesh neshës. Kështu që po të shkojmë me bilance, atëre Juventusi nuk do të humbë as neshë. Bindi për ditët e kjo vazhdimisht. Edhe pse është pak lart. Të shikojmë. Nuk flas për titull, flas për Europë. Deri tashti jemi në objektivat europiane. Profesor, i kthejmë Latifi dhe Bosniaku sot. Bindin për të armën e skuadrës duke nisur nga ndeshja tjetër. Nga momenti që lojtarët kanë pasur një pauzë shumë gjatë. E keni parasysh çfarë pauze ka pas Latifi? E keni parasysh çfarë pauze ka pas Bosniaku që para ndeshjes me Partizane? Kemi edhe lojtarë të tjerë të cilët jo Bulatovic i cili ka qenë edhe i dëmtuar dhe i smur. Kështu që mu më intereson që lojtarët mos nxitohen, po t'i fusë në momentin e dur, sepse kanë qenë lojtarë tjerë që janë për gjithë skuadrës dhe mu gjithë saj periudhe. Edhe në unë duhet të respektoj ato në fillim. Pastaj, lojtarët e tjerë të cilët për mendimin tim po bëjnë një përpjekje shumë të madhe për të rikthy aty ku janë, aty ku duhet jenë, sepse pretendimet tona janë për herë më të lartë. Faleminderit.